Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan nisi vizitën 24 orëshe në Rom. Kjo është vizita e pare një lideri turk në Vatikan në 59 vitet e fundit. Ai u takua me atin e shenjtë Papa Francesku. Zyra e presidentit turk bëri të ditur përmes një deklarate se Erdogan dhe Papa Francesku biseduan për statusin e Jeruzalemit, marrëdhënie Turqi-Vatikan, për Sirin, krizën e refugjatëve, terrorizmin dhe islamofobinë. Marrëdhëniet mes Turqisë dhe Selisë së Shenjtë u tensionuan nga qershori i vitit 2016, kur Papa Francesku e cilësoi genocid vrasjen e armenëve gjatë luftës së parë botërore. Ankaraja kundërshtoi përdorimin e termit genocid për të përshkruar këto vrasje dhe reagoi duke akuzuar Papën për deponim të së vërtetës. Autoritetet italiane janë nga dishmëri për të ruajtur sigurinë dhe kanë angazhuar 3500 policë. Papa dhe Erdogan u takuan edhe në vitin 2014 pas vizitës së antit të shenjtë në Turqi.